Dhe ne vendosim këto emra sepse më përpara familjet shqiptare bënin shumë fëmijë. Bënin shumë fëmijë sepse të bërit shumë fëmijë është shenjë e mbjetesës. Do ti duhet mbjetosh me çfarë është edhe për lopë. Po vjen një moment që burrit të shtëpisë nuk i punonin frenat, edhe vazhdonte pafund, më kupton? Dhe për t'i dhënë, si më thon, për t'i dhënë shenjën e fundit nga mendimin e Zotit, që vetëm Zoti nuk ka punë atë pjesë, domethënë. I vinin emrin mjaftime, mbaresa që të mbaron këtë ose këto janë emra përgjithsisht femrash, të cilët meshkujt i cilët kishin bërë 3-4 femra, çiftet i bënë 3-4 femra, donin burr, domethënë mashkulli do çun në shtëpi. Dhe i vendosin emrat femrave, ja vendosin vajzës 4 për shkak të 5. Që deri këtu mos bëfshim më femra ose mos bëfshim. Do kjo është, ky është populli ynë mitologjik. Po dhe që jemi krenat. Kemi sa bëdani, ajo gjë nuk bëhet. Po shiqyr këto fatkeqësi nuk ndodhin. Jemi tek juve tani.